Mjaftuan vetëm disa minuta breshër në zonën e Devollit për të shkaktuar dëme të mëdha në bujqësi. Sipas të dhënave, fshatrat më të prekur nga breshëri janë në njësinë administrative Progër, ndërsa kultura bujqësore më e prekur është ajo e Mollës. 1500 të dalë Mollë. Nuk jetoj dot. Kam të atë me lo mortë, i këmë të shtetit për dorë. Fshatin tonë mund të thuash 100% e ka uditur breshër, jo vetëm fshatin tonë, po edhe në maturisht, cangonjë edhe një pjesë të vranishtit. Dëmi është kolosal. Nuk ka ngelur pemtore pa u dëmtuar. Me 15 minuta që vazhdoi breshi, ishim në pikun e prodhimit, për 2-3 javë do fillon të vilja e Mollës. Pretendojnë atë vinja rrëth 700-800 kuntal, 20% të ngele. Pjesa tjetër është e dëmtuar plasisht. Dëmi është jashtë mase, mbi 90%. Çdo gjë, mollë, tomate, fasule. Dëmi madh shumë, kemi harxuar shumë, gjerë tani kam harxuar 12 milion lekë. Prisja që të minja 25, do më zirë kostën vajali për vitin e arshën pasaj, nëse do punojnë fermerët. Ky breshër godit i rënd këtë zonë një muaj para vjeljes, ndërko që fermerët syti kanë drejtuar nga shteti, nga i cili kërkojnë ndim pasi buqësia është i vetmi mbrëmjetese me të cilin konsiderojnë të ardhurat e një vitit të tërë. Ne kërkojmë të paktën shtetit, në mbështetje me ato që kemi shpenzuar. Nuk duam fitimet, asgjë për gjë. Investimi është kolosal. Mund të kemi vajtur 7-8 milion shpenzimet. Nga këto nuk do ka pas lekëtime. Ky mall tash nuk shitet, ky mall do hidhet tokë. Sot do të përkatim prapë të shpëtojmë, ç'të shpëtojmë. Shpenzimet janë marrë mendse. Shteti nuk ka marr asnjë lloj mase, nuk ka erdhur asnjë rit na pyesë si nga njësia administrative, nga bashkia ose nga prefektura. Nuk ka erdhur asnjë. Kërkojmë ndim nga shteti. S'ka ndim, s'kemi nga ti ndim. Gjatë pasdites së së martës, grupi punës në mënyrë të organizuar zbritën në teren për të verifikuar dëmet, të cilat sipas tyre në zonat e prekura shkon deri në 80%. Qarku i Korçës është i njohur për prodhimtari të lartë të kulturave bujqësore. Breshi kthyer tashmë për të disatën erë në zona të ndryshme të Juglindjes, duket se edhe këtë vit do të lërgjurmë tek fermerët për sa i përket humbjeve të tyre, të cilat janë tepër të mëdha.